Qumështi me çokoladë, energjia që i duhet organizmit kur stërvitemi. Të furnizoni trupin tuaj pas një stërvitje të vështirë është jetike dhe e mira është që ta bëjmë me ushtrime sa më të dobishme. Por një hulumtim ka zbuluar pije më të mira se ato që serviren në për palestra. Një gotë shishme qumështit me çokoladë. Qumështi aromatizuar mund të shërbejë si pija e fundit e rimëkëmbjes pasi përmban gjithçka që trupi juaj ka nevojë për të rimbushur. Ndërsa pijet tradicionale sportive përmbajnë karbohidrate dhe elektrolite, ata nuk kanë proteina në to, e cila është një lëndë ushqyese vitale për shërimin e muskujve. Por sheqeri, qumështi dhe çokolata sigurojnë të tre së bashku me yndyrnat disa vitamina dhe ujë për hidratim. Trashtjet e proteinave nuk vijnë me elektrolite, ose qumështi me çokolat mund të jetë një zgjidhje më e mirë pas ushtrimit me intensitet lartë. Studimi testoi efektet e pijeve të ndryshme në rimëkëmbjen e atletëve për të gjetur se cili ishte më i miri për përmirësimin e performancës së tyre. Krahasimi i qumështit të çokoladës me një pije sportive u bë para se atletët të zhvillonin me ritmet e tyre aktivitete të ciklizmit. Në disa raste atletët që pinin qumështin e çokoladës ishin në gjendje të stërviten për rreth 6 minuta më shumë përpara se të mbërrinin në shterim, se sa ata që përdorën pije sportive. Nivellet e acidit laktik ishin gjithashtu më të ulta për ata që përdornin pije të qumështit të aromatizuar. Autori i këtij studimi, Dr. Amin Salehi, ka thënë: "Qumështi i çokoladës përmban karbohidratet, proteinat, yndyrnat, flavonoidet, elektrolitet dhe disa vitamina që e bëjnë këtë pije një zgjidhje të mirë për rimëkëmbjen e atletëve. Mesazhi është se qumështi me çokoladë është një opsion i ulët, i shijshëm dhe i dobishëm dhe siguron efekte të ngjashme dhe superiore krahasuar me pijet komerciale." Por sipas ekspertëve të performancës njerëzore, qëllimet e stërvitjes dhe lloji i trajnimit që do të bëni, do të përcaktojnë se çfarë pije ju nevojitet pas një stërvitjeje. Nëse jeni duke bërë vetëm stërvitje të shkurtra dhe me intensitet të ulët, trupi juaj nuk ka nevojë për shtesë sheqeri apo kalori në qumështin e çokoladës për të rikuperuar dhe do ta ruaj atë vetëm si yndyrë. Qumështi me çokoladë përdoret nga atletët për të ndihmuar në performancë. Lojtarët e rugbis shpesh pinë qumësht me çokoladë në mes të lojrave gjatë turneve, pasi u jep muskujve të tyre shansë më të mirë për rimëkëmbje dhe stërvitje të rënda, duke plotësuar energjinë për ndeshjet e tyre të ardhshme.